Kushtetuta e Republikës së Kosovës, akti më i lartë juridik i vendit, paraqet bazën e shtetit të së drejtës, garanton lirinë e secilit qytetar të vendit ton pa dallim dhe ngërthen në vete të drejtat universale të njeriut. Është një akt i bazuar në parimet e lirisë, paqes dhe të demokracisë, që ka hapur rrugën e zhvillimit të shtetit të Kosovës, duke përqafuar standardet më të larta evropiane. Republika e Kosovës sot është me afër integrimeve evropiane, për aqë sa ne jemi të gatshëm dhe të fort për të siguruar sundimin e ligjit dhe të rendit, dhe për aqë sa ne jemi të gatshëm për të përfunduar reformat e nisura në gjithë shoqërinë tonë. Sot kumbushën 6 vite nga miratimi kushtetutës Republikës e Kosovës, 6 vite kur bazuar në efektet e deklarimit të pavarësis, është hartua një nga kushtetutat me moderne, përparimtare dhe akt që mbron dhe promovon vlerat e larta demokratike. Sot, 6 vite më herët, më 9 prill, Kuvendi Republikës e Kosovës miratoi kushtetutën duke shënuar një datë historike dhe sublime për Kosovën që shënon ditën më të rëndësishme në historinë e shtetit e Kosovës pas asaj të pavarësisë. Mbi të gjitha, si obligim i kapitullit të parë të kësaj kushtetute, kemi arritur të vendosim suverenitetin dhe integritetin territorial dhe të gjithë territorin e Kosovës, duke garantuar këtë suverenitet me policët tanë në të gjitha pikat kufitare të Kosovës, përshiktu edhe pikat me Jarinë dhe Bërnjak. Në kushtetutën e partë Kosovës, së pavarur, u vendos rëndi kushtetus i bazuar në parimet e lirisë, të paqes, demokracisë, barazisë, respektimit të drejtat të njeriut dhe sundimit të ligjit. Në kushtetutën e saj, Kosova përcaktoi suverenitetin e popullit, sistemin politik demokratik, ekonominë e tregut, pluralizmin politik, zgjedhjet e lira dhe të drejta, demokracinë parlamentare, shtetin e së drejtës dhe ndarjen e kufizimin e pushteteve. Kosova me gjithat vendosit të zgjedh rrugën e dytë duke respektuar thirrjen për demokraci kushtetuese të një formati që sankcionon ndarjen e pushteteve, sundimin e ligjit dhe respektin e drejtave të njerëzve dhe të minoriteteve. Këto cilësi themelore bëjnë kushtetutën e Kosovës si një ndër kushtetutat me standard më të lartë evropian.